Fokusohemi tek çështja e ditës. Opozita ka thirrur një protest kombëtare në orën 18. Klan News me gazetarët do të transmetoj hap pas hapi të gjitha zhvillimet dhe ndodhit nga kjo protest. Në selinë e Partisë Demokratike ndodhet Enkel Xhangoli, pranë kryeministrisë ndodhet Besar Baraktaraj dhe pranë ministrisë së brendshme dhe afër Bashkisë së Tiranës ndodhet Glidona Daci. Kolegë, ju përshëndes. Përshëndetje Greta. Përshëndetje Greta. E nisë fillimisht me ty Enkel, cilat janë zhvillimet më të fundit nga Selia Blu, si po shkojnë përgatitjet dhe cilat janë pritshmërit nga kjo protest? Mund të themi se prej 2 orësh në selinë e Partisë Demokratike është qetësi, pasi edhe takimet e fundit që pati zoti Noka me kupolën drejtuese të Partisë Demokratike përfundoi. Pra me zotin Bari, zotin Paloga, por dhe deputetë të tjerë apo drejtues qarku, siç është zoti Gjek Markaja apo edhe Lojë Bashi në Durrës, mund të themi që tashmë dora e fundit të përgatitjeve për protesta ka përfunduar nga ana e selisë së Partisë Demokratike. Ndërkohë që vjojnë dhe temi drejtuesit politik të qarqeve që të jenë në teren, qoftë dhe në Tiranë, Belin Këliçi ndodhet aktualisht në teren me strukturat e tjera të degëve të Tiranës, ndërkohë që në përsa i përket rrethëve drejtuesit politik të Partisë Demokratike janë shpërndarë në rrethe, por edhe deputetët në sipas zonave të tyre ka mobilizuar qytetarë dhe për të nisur drejt Tiranës dhe për të bashkuar tubimit apo protestës në orën 18:00. Si fillimisht, sigurisht që në selinë e Partisë Demokratike pritet që të vinë edhe temi kupola drejtuese në seli dhe më pas të grumbullohen edhe qytetarët të cilët, siç e kemi parë, më fanatikët të themi të Partisë Demokratike mlidhen së pari në selinë e Partisë Demokratike dhe më pas së bashku me kupolën drejtuese të Partisë Demokratike do të bëjnë marshimin tradit e protestave të Partisë Demokratike nga Selia në drejtim të kryeministrisë. Ndërkohë në kryeministri do i bashkohen dhe protestues të tjerë të cilët vinë nga drejtime të ndryshme, kryesisht Sheshi Skënderbej, por gjithashtu edhe nga drejtime nga rrugë të tjera si në varësi të zonave dhe rrethëve që ata vinë dhe sipas koordinimit që është bërë qoftë nga organizatorët e protestës, por edhe nëpërmjet koordinatorëve, pasi Partia Demokratike ka 4 koordinator, por edhe sipas planit që kanë rënë dakord të drejtuesit politik të Partisë Demokratike, të cilët në këtë rast me qeshëlloj dhe vizja dhor kanë dhe peshën më të rëndësishme për sa i përket mobilizimit të gjithë protestuesve që vinë nga zona të ndryshme. Skenari është piktakimi në kryeministri dhe më pas drejt Bashkisë së Tiranës dhe më pas në grupe të ndryshme do të bllokojnë rrugë kryesore të Tiranës në varësi sigurisht të gjithë situatës që do të krijohet nga protesta dhe sigurisht ne kemi parë që në protestat e tjera ka patur le të themi edhe momente tensioni, por nuk ka munguar dhe molotovët. Si do të presim se çfarë do të rezervojë le të themi kjo protestë e cila në fakt është një formë mosbie civile. Enkel, duket se kjo protest u radikalizua dhe u nxit për shkak edhe të vendimit marrë nga gjykata e apelit për Ervin Saljanin. Cilat janë kërkesat e opozitës drejtuar majorancës? Kjo është një protest në fakt e kërkuar prej muajsh prej disa nga zërat le të themi në Partinë Demokratike që po u konkretizua le të themi apo mori formë konkrete pas dënimit në Burg të zotit Saljani. Në fakt, Partia Demokratike kërkon në këtë protest ngritjen e një qeverie teknike, të cilën shikojnë si një mundësi për të patur rotacion politik në zgjedhjet e ardhshme, por edhe si një mundësi për të garantuar sigurinë e zgjedhjeve të ardhshme në vitin 2025. Sipas tyre, në këtë qeveri, nëse shkohet në zgjedhje, do të ketë manipulim të procesit zgjedhor, ashtu sikurse e akuzojnë për procesin e shkuar zgjedhore Partinë Socialiste. Por gjithashtu, kërkojnë dhe respektimin e kushtetutës. Një ndër shembujt që ata sillin dhe këmbgulin në kërkesën e tyre është shembulli i mandatit të zonjës Gjaçka, që socialistët në fakt dhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese nuk e quan në gjykatën kushtetuese për të patur një vlerësim të mandatit të saj nëse është në konflikt interesi siç pretendon opozita apo nuk ka konflikt interesi, por Partia Socialiste zgjodhi që të drejtohet Komisionit të Venecias. Pra dy le të themi janë dy çështje kryesore që kërkon Partia Demokratike, ngritjen e qeverisë teknike që është një ndër kërkesat e tyre që paktën nga deklaratat që ata thonë është e panegocueshme dhe respektimin e kushtetutës pasi ata akuzojnë për një sër gjërash apo një sër veprimesh majorancën se ka shkelur kushtetutën dhe kjo është një motiv
dhe një arsye për të patur protesta në ditën e sotme, por dhe në vazhdimësi. Por, sigurisht, duke marrë dhe shembujt që si pas tyre janë bërë dënime nga drejtësia në mënyrë të padrejtë, si që konsiderojnë rastin e Zotit Berisha, i cili është në arrest shtëpie, tashmë që nga muaj e dhjetori vitë të shkuar, po ashtu dhe dënimin e Zotit Ervin Saljani me një vit burg, cili në vëmendje gjithashtu, edhe dënimin me burg të Zotit Veleri, pra i cili u zgjodh vitin e shkuar në krye të bashkisë Imarës, por që u arrestua dy ditë më parë. Enkel, e qartë, duket kjo është një protestë ndryshe nga herët e tjera, pa fjalime, pa podiume. Mos ndoshta kjo protestë kombëtare do tjetë në dorën e popullit? Po, në fakt edhe nga komunikimi që kam patur me organizatorët e protestës, por dhe deputetët e eksponentët e tjerë të Partisë Demokratike, është një protestë me një skenar fillestar, pra që siç e theksova nga kryeministria në drejtim të bashkisë dhe më pas akset kryesore, por gjithashtu ata shprehen edhe skeptik në mënyrën se si mund t'i kontrollojmë dhe themi protestuesit në momentin kur do të ndajnë në disa grupime, pasi rrugët kryesore do të duhet që protestuesit të ndajnë në disa grupe të ndryshme për të zënë le të themi rrugët kryesore të Tiranës, por edhe përsa e përket akseve kryesore të rrugëve dhe nga ana organizatorëve janë treguar të rezervuar se cilët do të jenë këto akse kryesore që ata pretendojnë se do të bllokohen nga protestuesit. Por pak a shumë një ide krijohet përsa e përket rrugëve të kryesore të Tiranës, në rast se sigurisht shkojnë drejt bashkisë, shumë mirë më të zësh edhe pjesët e rrugës Durrës apo rrugës Zakavajës janë disa nga arteriet kryesore, por sigurisht kjo mbetet për të parë dhe në varësi të gjithë situatës që do krijohet në kryeministrisë si fillim dhe më pas me shpërndarjen e protestuesve që mund të ketë dhe shumë lëvizje në mënyrë spontane nga grupe të ndryshme të protestuesve. Falenderoj Enkel për detajet, ndërkohë ndale me ty Besi, policia është në gatishmëri, si janë cilat janë masat që ka marrë policia e shtetit dhe si do të jenë të vendosur efektivët e policisë nëpër institucionet kryesore? Po Greta, policia ka hartuar një plan përsa i përket rendit dhe sigurisë gjatë tubimit, mirë po edhe pas tubimit, por edhe për para nisjes të protestës edhe ka nisur me implementimin e masave të sigurisë, si që është krijimi i një rendi dhe sigurie apo fortifikimi i godinave, si që është rasti i godinës e kryeministrisë, për të parandaluar ndonjë situatë të mundshme dhe ndonjë tentativë të mundshme të protestuesve për të hyrë në kryeministri. Duke qenë se protestuesit të paktën nga ajo çfarë janë deklaruar edhe nga partitë politike nuk do të ketë një itinerar të mirë fillt, mirë po pika takuese, pika kryesore do të jetë pranë kryeministrisë edhe plani masave është implementuar dhe është fokusuar pranë këtij institucioni të rëndësisë së veçantë dhe gjatë ditës së sotme është bërë i mundur zëvendësimi i derës kryesore, është vendosur një derë metalike, po ashtu ka dhe masat e tjera të sigurisë, siç është pastrimi i të gjitha kamerave të sigurisë në ambientin në sheshin përpara kryeministrisë dhe kryesisë së kuvendit, po ashtu lyerja me graso e shtyllave në po të njëjtin shesh për të shmangur ndonjë tentativë të mundshme të protestuesve që të ngjiten dhe të dëmtojnë kamerat e sigurisë. Patjetër ka një plan të masave që do të vendosen efektiv të uniformave blu, do të jenë të vendosur kryesisht në pjesën e pasme, ndërsa përpara godinës së kryeministrore do të jetë një kordon sigurie i forcave të rendit apo të patrullës së përgjithshme. Forcat e sigurisë kombëtare do të qëndrojnë në anën e pasme të kryeministrisë, po ashtu edhe forcat shqiponja, së bashku me automjetet të forcave Renea, të cilët janë në gatishmëri për ndonjë situatë të mundshme. Ka një plan shumë dimensional, le të themi, nga ana e policisë, duke qenë se nga ana e partisë politike, pra të Partisë Demokratike, nuk do të ketë edhe një podium që do të jenë të vendosur për të mbajtur fjalime përpara kryeministrisë dhe më shumë gjasa do të ketë lëvizje në disa drejtime të kryeqytetit. Besi, si pas informacioneve që ti ke, a janë marrë masa edhe për ndërhyrje nëse do të ketë akte të mundshme dhuna? Po Greta, policia në fakt i druhet ndo një situatet të mundshme ku mund të përfshihen protestues me qytetarët e cilët nuk janë pjesë e protestes dhe pa tjetër që do të ketë një vëmëndje apo një vigilens të uniformave blu edhe në këtë drejtim krahas e pjesës që do të mbrojnë institucione shtetërore, pasi për mbrojtjen e institucioneve shtetërore do të ndihmon edhe nga garda Republikës, ndërsa në teren do të jenë të vetëm për të menaxhuar të gjithë situatën, pra me protestuesit në rast se do të ketë edhe ndonjë situatë mundshme
ku mund të përfshihen edhe qytetarët. Do të ketë shpërndarje të efektive dhe në total mund të themi që ka rreth 1200 deri në 1700 1600 uniforma blu, të cilët do të jenë në gatishmëri dhe sigurisht kanë mbritur edhe nga qytetet e tjera që do të ndihmojnë kolegët e tyre në kryeqytet. Besi, kur nisë bllokimi për qytetarët dhe shkurtimisht cilat janë në rrugët që do të bllokohen? Po, Greta, do të nisë rreth orës 17:45 minuta, rreth 15 minuta për para njësjes e zyrtare të tubimit. Do të jenë disa segmente rrugore që policia ka deklaruar se mund të blokohen, pa tjetër që një pjesë të tyre do të blokohen me njëherë si që është bulevardi dëshmor të kombit nga në afërsi të kryeministrisë apo të ministrisë të brëndshme dhe të bashkisë. Më pas do të ketë edhe segmente të tjera që do të jenë të blokuar në varsilët të lëvizjes së protestuesve. Po thuaj se të gjithë kryqëzimet e unazës së mesme të kryeqytetit, duke nisur me kryqëzimin e rrugës Elbasanit, me kryqëzimin tek Bryli, tek 21 dhjetori, pranë Zogut të Zi, apo dhe disa segmentet e tjera lidhse mund të jenë të blokuara, kjo në varësi të lëvizjes së tubuesve, ashtu të paktën ka deklaruar zyrtarisht policia e shtetit. Për këtë arsye, është edhe policia rrugore që është në gatishmëri dhe kanë kaluar gjatë ditës së sotme në gatishmëri të përforcuar. Qartë, Besi, të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë, ndërkohë do të jem me Glidona Dacin, pasi duket se pritshmëritë janë për zhvendosje proteste. Glidona, cilat mund të jenë pikat e tjera ku mund të protestohet? Normalisht që nga ana e strukturave të policisë së shtetit, që gjatë ditës së djeshme janë publikuar të gjitha akset rrugore të cilat mund të ketë zhvendosje të protestuesve të opozitës, pyetja që ata fillimisht të mblidhen në sheshin Skënderbej, të gjitha ata të cilët vinë nga veriu i vendit dhe më pas do të marshojnë në drejtim të bulevardit dëshmor të kombit drejt kryeministrisë, aty ku do të grupohen të gjithë së bashku fillimisht dhe më pas do të ketë rishpërndarje të tyre. Nga ana e strukturave të policisë është vendosur dhe shkruar qytetarëve që rreth orës 18:00 të shmanget lëvizja e tyre në disa nga akset kryesore të cilët të lidhin me unazën e vogël të Tiranës, po pritet të paktën që përpost bllokimit të bulevardit dëshmor të kombit nga Ministria e Brendshme në drejtim të sheshit Nën Tereza të ketë gjithashtu bllokim të segmentit rrugor Kafe Europa Ilir, Ushtari Panjor deri te Nën Kaçet, shkolla 1 Maj, kryqëzimi atë shërdhëtet e rruga Elbasanit që përfshin edhe institucionin e parlamentit, gjithashtu nga ana tjetër do të jetë liceu artistik deri te Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, sheshi Skënderbej, Bashkia Tiranë dhe Pallati i Kulturës, kryqëzimi i librit universitar, kryqëzimi 21 dhjetori deri te shkolla Sabaudin Gabrani, kryqëzimi te rruga Ishbllokut, rruga Ibrahim Rugova dhe rruga Ismail Qemali, rreth rrotullimit Zogut të Zi, kryqëzimi i stacionit të trenit, kryqëzimi urës së Tajvanit, gjithashtu nga ana tjetër kryqëzimi rrugës së Kavajës me hyrje për në sheshin Skënderbej, kryqëzimi urës së Ish Hotel Dajtit, kryqëzimi nën Kaçeve me rrugën e barikadave, rruga Dritan Hoxha përballë vendit të quajtur Kupola dhe kryqëzimi pallatit me Shigjeta. Ende nuk ka një informacion të qartë të saktë se nga do të lëvizin protestuesit të opozitës pasi të mbledhen të gjithë së bashku tek kryeministria, por ndërkohë nga ana tjetër nuk ka informacione që ata do të zhvendosen dhe do të ndajnë një pjesë të grupimit të mirë të protestës së tyre edhe tek bashkia kryeqytetit aty kur çdo javë nga ana opozitës ka pasur protesta, jemi parë që janë hedhur Molotov dhe janë djegur goma, ndërkohë që nga ana tjetër Garda Republikës ka marrë masat përgjithsisht tek institucioni i Ministrisë së Brendshme, por gjithashtu edhe tek bashkia e Tiranës, po ashtu në gatishmëri totale ka kaluar edhe policia bashkiake, të cilët pjesa më e madhe e tyre do të jenë brenda institucionit të bashkisë. Pritet të shohim nëse nga ana e strukturave të policisë së shtetit është para shikuar që të krijohet një kordon edhe tek bashkia e Tiranës, por deri në këtë moment që ne po komunikojmë, as në oborrin prapa Ministrisë së Brendshme dhe as tek bashkia e kryeqytetit nuk janë zhvendosur strukturat e policisë në mënyrë që të mos ketë, le të themi, një lloj provokimi të qytetarëve, duke qenë se protesta do dhe 3 orë të paktën të nisë dhe më pas do të kemi rishpërndarjen e strukturave të policisë. Ajo që di të them është që përpos të gjitha planit të masave që ja marë, bashkia e Tiranës në fakt do të pritet që tashmë të fillojnë edhe ulja e grilave dhe mbyllje dritareve të këtij institucioni, pasi sipas informacioneve të cilat qarkullojnë, protesta kryesore dhe betejë më kryesore e protestuesve të opozitës do të jetë pikërisht me institucionin e bashkisë së Tiranës, por gjithsesi ende nuk ka një konfirmim të qartë dhe të saktë për të parë se si do të zhvillohet e gjithë protesta. Ndërkohë që nga ana tjetër, përpos grupimeve që jeni mësuar të shohim, strukturat e policisë mbledhen mbrapa institucionit të kryeministrisë dhe marrin instruktazhet që janë shpërndar nga shefat e komisariateve dhe secili komisariat do të grupohen në disa të ndryshme, do të kenë për detyrë të mbrojnë institucionet përkatëse. Pra praktikisht që i takon institucioni Bashkisë së Tiranës dhe Ministria e Brendshme është komisariati numër 4, numër 3 dhe numër 1, të cilët
Po ashtu komisarati numër 1 ka edhe kryeministrin, por 3-shi dhe 4-ra do të dhe komisarati 5 do të jenë të fokusuar pikërisht në zonën e sheshit Skënderbej, zonën e ose më saktë edhe tek pjesa e rrugëve të cilat pritet të bllokohen, do të ketë edhe shpërndarjet efektive të policisë të cilët do të qëndrojnë në gatishmëri në mënyrë që televizin dhe të ndjekin qytetar, por nga ana tjetër policia ka bërë thirrje që të shmanget pra i gjithë lëvizet e personave të cilët lëvizin me automjete të mos afrohen drejt të hyrjes së kryeqytetit apo drejt unazës së vogël të Tiranës për shkak edhe të bllokimit të rrugëve nga ana e protestuesve. Dhe sipas pritshmërive, të paktën tek Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Brendshme mund të ketë një zhvendosje të protestuesve. A ka ndonjë përforcim të dyerve kryesore të këtyre institucionave? Kan marrë ndonjë mas? Të paktën sa i takon pjesës së bashkisë, dihet që fortifikimi i dyerve është bërë më herë, duke qenë se ka qenë në sulme të vazhdueshme nga për shkak të protestave të opozitës, të cilët janë zhvilluar her pas here dhe gjatë gjithë kësaj periudhe të gjatë kohore çdo javë, ndërkohë që nga ana tjetër Ministria e Brendshme do të ketë një lloj fortifikimi, por ende nuk është bërë dukshme se pak minuta më herët kur un kalova nga dera kryesore e Ministrisë së Brendshme, dyert ishin të hapura dhe punonjësit po përfundonin orarin zyrtar në mënyrë që televizin. Do të jetë Garda Republikës, e cila në bazë të informacioneve që ka dhe planit të masave të saj, do të marrë, le të themi, edhe masat e nevojshme. Ndryshe nga kryeministria, ku shtyllat kryesore elektrike, të cilat janë vendosur kamera sigurie apo projektor të mëdhej për të ndriçuar të gjithë pjesën e sheshit kryesor përballë kryeministrisë, në Bashkinë e Tiranës nuk ka pra nuk janë lyer me graso pjesa e shtyllave të cilat shërbejnë për ndriçim dhe gjithashtu as tek sheshi përballë Ministrisë së Brendshme. Do të shohim në bazë televizjeve që do të kryen protestuesit edhe lëvizjen e strukturave të policisë, sepse ndryshe nga herët e tjera nuk do të jenë të pozicionuar pra i gjithë grupimi i strukturave të policisë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë nuk do të jenë të pozicionuar vetëm te kryeministria, por do të qëndrojnë në grupe të lëvizshme. Praktikisht pritet që plani masave që është bërë në këtë rast, në këtë protestë, ka lidhje me protestat të cilat janë zhvilluar nga ana e qytetarëve në momentin kur Klodian Rasha u ekzekutua nga efektivi i policisë, ku ne kemi parë struktura të ndryshme të policisë në grupime nga 10 deri në 15 efektiv të policisë të pajisur me jeleka antiplume, veshje të posaçme, me skafandra dhe gjithashtu edhe me shkopin gome, me maska kundra gaze dhe me banderola të cilat qëndrojnë përballë qytetarëve duke u krijuar një lloj zhurme me spray, me spec djegës në mënyrë që të shpërndajnë dhe të shmangin aktet e dhunshme. Se si do të shkojë gjithë kjo proteste, edhe pse ato efektivët kanë direktiva të qarta që nuk duhet të provokojnë qytetarë, do të mbetet për të parë në orët në vazhdim. E qartë, Gridona, të falenderoj për gjitha detajet që përsolle, në fakt mbetet për të parë se çfarë do të prodhoj kjo protestë ditës së sotme në orën 18:00 e thirrur nga opozita, një protestë kombëtare pa fjalime, pa podiume, duket se kjo protestë do të jetë ditën e sotme në dorë të popullit, mbetet për të parë se si do të vijojë, ndërkohë do ta zhvendosim vëmendjen nga protesta e ditës së sotme pas siglës, vijojmë me të tjera zhvillime të këtij edicioni informativ.